Mirë, ne jemi në transmetim live. Nora, Endri, Fredi kanë ardhur në studio. Ne natyrisht që njihemi herët me të tre, me Endrin ndajmë, po edhe natyrisht edhe me Fredin, në një kuptim ndajmë pasionin për unë kam mund vjen shumë gjunaf për ty. Ta them Me too. Gjithashtu. Si më thënë. Fillim intervjiste. Gjithashtu. Vjen gjunaf pse? Po, ka qenë njeriu më i aftë i kronikës së zezë në Shqipëri, do të thënë që e njihte shkëlqyer. Kohën tona do thuaj, është bërë për të dhimbës? Po tash i shkon atje, futet në atë sallë të tmerrshme. Parlamenti i Shqipërisë dikur ishte me burrë me mustaqe, sot është me burra me botoks. A nuk është e dhimbshme? Ne na mësoni dikur në shkollën e gazetarisë, ty ta njohësh mirë se ke dhënë mësim në atë shkollë, që gazetaria është rreth parë profesion politik, që të thotë trampolin për. Kështu që Fredi shfryzoi trampolinën dhe kaq. Vëmë ca rregulla të tjera, të lutem, merreni celularin, zhdukeni celularin nga faleminderit. Rrofsh. Dhe me qëra fjala Rudi, pamja e mbrapshme në transmetim atë sekond regjia, se kemi hallë të nxjerrim që nga mbrapa, ishte shumë televizive dhe e bukur. Dua që kemi zgjedhur gjatë javës disa momente të folura, gjeste, situata, duam që t'i gjykojmë. Duam që t'i gjykojmë dashamirësisht, por jo në mënyrë të mërzitshme, mëre oportuniste është algoritmi ynë është i martuar me oportunizmin. Po se këta janë shok për njëri tjetrin, pavarësisht se janë nga kahet ndryshme sot, që ta dish. Po, le t'i këpusin në një kunj njëri tjetrin, se s'është në një kiamet i madh. Shohim pjesën e parë që ka zgjedhur regjia. Duhet të ndrojmë lojën, duhet heqin dorë nga patatja dhe duhet kalojnë tek pemtaria, tek mollët. Fermerët në Korçë nuk i kanë vjel mollët këtë vit për shkak të superprodhimit. Molla po shkon sa më keq. Nuk na duhet kjo pjesa, nuk na duhet, është futur gjatë, ndaloje, duhet ishte bërë montazh që përpara, nuk na duhet ai zotëria, faleminderit shumë, është vetëm batuta e kryeministrit. Tash si përfundim, që në momentin e parë ti vjesh në një situatë të tmerrshme Fredi. Ti këtu nuk mund të kesh dot një mendim se si më në fund. Adi, unë nuk kam përgjykuar asnjëherë, as kur ke qenë ke News 24, as kur ke qenë ke Begeti, as kur ke qenë askund, sepse unë respektoj gjithmonë zgjedhjet e tua. Sa mirë më vjen që ma përkujton Beketi, do kisha dashur shumë, kisha një roga shumë prapë. Kështu që dhe po të vi Beketi në Shqipëri mbasi ta fitoj ose e gjyqin, unë do ta marr me shumë në konsiderat, edhe pse jam shumë i lumtur në News 24, por rogat janë shpeshherë. Me që ma kujtove ti, se ti e kujtove me idenë që unë do destabilizohesha psikologjikisht tani. Ajo që doja të thoja është të kam respektuar që ke Radio Tirana 94. Faleminderit shumë. Kur më ke intervistuar për e parë edhe deri këtu pra. Mirë. Më thuaj, çfarë mendimi ke për këtë historinë e patates në kryeministrin? Përderisa unë respektoj çdo zgjedhjen tënde, besoj se duhet të respektosh çdo zgjedhjen time. Kjo është e vërtetë, e kam respektuar. E dyta, për sa i përket thënies së kryeministrit, sigurisht që është shumë i shkurtër për ta analizuar aq thellë, domethënë, unë e kuptoj kontekstin përse e ke nxjerrë ke patatja, por gjykoj që kryeministri ka për detyrë të orientojë politikat e mëdha zhvillimore në zona të caktuara në mënyrë që gjithmonë prodhimi apo zhvillimi të orientohet drejt prodhimeve, drejt... Se u bëre kaq seriozi, se kjo është një rubrikë që ka elemente cinizmi të shëndetshëm. Pse s'më the që kam madhur në një emision humoristik? Po jo, më nuk është humoristik, po humori është pjesë e televizionit të sotëm në botror, nëse nuk je me sens humori, konsiderohesh, ja të shofësh për shembull, se nuk po them Norën, po ja Endri për shembull. Të themi që minimalisht ka shkuar i papërgatitur, këtë mund ta themi. Po jam dakord me Fredin atë pikë, kryeministri, kushdo qoftë, jo Rama, apo kushdo qoftë ka për detyrë të orientojë, sepse mbi prodhime gjem dhe në Bashkimin Evropian dhe ka shpesh atje raste kur tokat lihen djerë me një kulturë të ndryshme, orientohet për një kulturë tjetër e tjerë. Fakti këtu kemi kontrapunkt, pra edhe regjia ta kishte lënë atë për treguar kontrapunkt midis orientimit që të lëm pataten të mbjellim mollën, ndërkohë që ai thotë ore mollën s'po e qis dot në treg, nuk po nxjerr dot në treg. Prandaj në këtë kuptim u them që ndoshta kryeministri ka qenë i papërgatitur, ka pasur këtë në vijat përgjithshme që shikore s'ke pata, po kjo çon në probleme të tjera unë s'po i trajtoj, sepse ti do thuash pastaj pse u bëre serioz, jo, po mund të trajtojmë, po pikave të grumbullimit që ka qenë që në kohën e zotit Panariti një problem i Ministrisë Bujqësisë për t'i ngritur dhe nuk janë ngritur ose nuk janë ngritur mjaftueshëm,
është çështja e rrugëve të komunikimit që zonat e prodhimit kanë me zonat e banuara të tregët, kështu që po hym kësaj Po ja, në rregull, jo, por shqitja në hollësi është urdhër dite, Nora. Tani, më kujtohet një herë, para viteve 90, ai burri asaj kohe thoshte patatja është edhe buk, edhe gjell, edhe. Ja, për këtë. Dhe ju mendoni që ky është edhe qëllimi i asociacionit që ne bëm? Tani, Për këtë e ke bërë, ja, për kaq e thon, ja. që haron që Nuk është absolutisht e vërtet. Patatja mbillet, vendosi që të marrë atë që nuk ka nevojë të mbillet, vetëm vilet. Po puna është që mbasi vilet ku shkohet. Prema shiko, kjo është e vërtet. Para ca kohësh kishte një problem, ju do dini më mirë se jeni deputet, kishte një problem me luleshtrydhe në Lushnjë. Mbolli dikush luleshtrydhe, u shit luleshtrydhe, o burra gjithë luleshtrydhe. Kjo është si puna e saj. Shkon dhe ecën një farmaci në Lagje, hapen 3 farmaci tjera në Lagje. Po mirë, më falni, pse mos ta bëjmë, kam dhe një pyetje unë këtu në këtë mes. Nuk kam dëgjuar kur Churchillin që të thotë duhet të mbillni moll dhe mos mbillni pras. Ka për detyrë, kryeministit të bëjë. Nuk kam dëgjuar asnjë kryeminist. Unë kam dëgjuar Churchillin të thotë që në gazetari hyr herët dhe dil herët dhe që kryeministër i Zoti është ai që është një kasap i shkëlqyer, që do të thotë që aty ku janë probleme duhet i presi dhe duhet të orientojë njerëzit që të shkojnë drejt një zgjidhje më të mirë dhe me alternativa më interesante për ata vetë. Këto kohë të fundit i jeni referuar shumë Churchillit. Vini të përgatitur për Churchillin. Nuk ju kap dot njeriu. Jo, dhe më tutja i thotë. Mirë, po pra, nuk ju kap dot njeriu të përgatitur në raport me Churchillin. Dhe më tutja i thotë që Ballkani thotë më shumë thotë. Prodhon më shumë se sa konsumon. Nuk dim si dalim këte nga ana juaj, se vetëm me një diplom na e kaloni ju, për t'i lëpirë me nderen kryetarit partisë. Këtu na e kaloni dhe këtë s'kemi çfarë t'ju themi. Strong, po duhet ta filloj me Endrin. Tani, pse me mua, unë s'jam politik. S'puke me mua. Shiko, është dramë e madhe në sferën e gazetaristë. Që nga momenti, kur ishte, Fred, më kujtoj 21 prill i 2008-ës kanë qenë ndryshimet kushtetuese, vendi jeton në një regjim kushtetues, le themi, ku tani po luaj edhe unë lojën e këtij pjesë të programit, ku lëpirja e menderes kryetarit është, nuk po them që mënyrë jetese dhe mënyrë funksionimi. Është mënyrë ekzistencë në politik për të paktën 90% njerëzve që kanë politikë. Për shembull, ti dëshiron të më thuash mua që ju që keni punë me zonjën Kryemadhi, ju nuk e keni këtë diplomën e dytë? Të lëpirjes. Po. Të cilës se ka shumë diploma njeriu. Zonja Kryemadhi nuk e tha në kontekstin e diplomës. Po kishte ndodhur diçka, se ju gazetarët janë interesant, e shkëpuse nga konteksti dhe ai del si gomar pa bisht. Unë e dëgjova gjithë. Edhe unë e dëgjova të gjithë. Jo, por nuk keni dëgjuar që ka ndodhur një ditë më përpara. Historia ishte e tillë. Ju iluminoj. Historia ishte e tillë ke komisioni që jam unë pjesëmarrëse, ke komisioni i edukimit, ministri i Brendshëm ju drejtohet 2 zonjushave që pushoni ju se ju s'keni të drejtë të flisni se s'keni marrë diplomë. Dhe zonja Kryemadhi, që është kryetare partie, në momentin kur e pa që në një mënyrë apo në një tjetër integriteti dhe identiteti i individit u fye, vendosi që kur doli në foltore t'ju tregonte që historinë e diplomave ta lëm, se po t'jetë puna për histori diplomash, vazhdoj ligjërimi. Shtoj dhe tjetrën që mos ngacmoni nga deputetët e LSI, sepse mandatet e LSI janë mandate me gjak. Po, dhe pastaj vazhdoj dhe ju tregoj që në fakt të 2 zonjushat kanë mbaruar shkollat, që të dyja, respektive edhe njëra për inxhinierin ndërtimi dhe tjetra për stomatologji. Në një mënyrë apo në një tjetër, bëri debat politik duke mbrojtur... On hold që ka... Kjo ishte iluminimi. Pra, po sigurisht dhe kur e thot një grua, të tregon Fredo që armët pasaj s'ka më vjen. Një gjë është e qartë, pavarësisht se e tha zonja Kryemadhi apo kushdo që flet në këtë zhargon dhe në këtë gjuhë, kuptohet që diskuri politik ka shkuar në nivelet më të ulta të komunikimit, pasi nëse ka një gjë, shqiptarët paktën deri shumë vonë kanë pasur shumë besim ke institucioni fjalës. Pasi kemi pasur dhe kemi akoma shumë fjalë të urta popullore që gjua kocka skapu, kocka thyen etj. Mirë, por nëse ka një gjë që është vlerësuar dhe ka shkuar atje ku nuk mund të shkohej dhe nuk mund ta mendonte njëri, është pikërisht
komunikimi publik i liderëve politik dhe gjuha politike Fredi, dhe përfitoj diskuri nga rasti që ti politik, e sidomos në institucione të tilla. Jeni të ndërgjegjshëm, do të thënë të dy forcat, nga që ti e frekuenton parlamentin në biseda normale, janë parlamentarë shqiptarë të ndërgjegjshëm që niveli i të folurës së tyre publike ka rënë? Janë të ndërgjegjshëm apo nuk janë ndërgjegjshëm? Mund të jenë ata mund të jenë në denial, mund të thonë që ne jemi shumë mirë, po njerëzit poshtë nuk na kuptojnë. Unë mendoj që në një moment qetësie, sigurisht që e kuptojnë dhe vetë, se sa poshtë shpesh herë bien. Janë bërë si plaka në Urihan. Është kërkesë elektorale, kjo Fredi sa më fort flasësh, aq më shumë. Përkundrazi, nuk është kërkesë elektorale, ka pas një studim shumë interesant faktikisht që është bërë në disa vende ish komuniste me një demokraci që e kaloi përpara nesh këtë gjë, Rumania, Bullgaria, e ka bërë Bashkimi Evropian dhe të gjithën e lidhte me mënyrën e komunikimit të liderëve politik në raport me qasjen e elektoratit dhe doli që nuk ishte fare e lidhur në mënyrë direkte, do të thënë që ti të krijosh një lloj që parlamentari ose njeriu politik të krijojë një lloj alabakëzimi të gjuhës, kjo nuk do të thotë që ai merr më shumë vota. Kjo është esenciale për të pranuar se jemi ngatruar keq deri përkundrazi, nëse ka studime përfshin dhe Shqipërinë. Nëse ka një parlament ku gjuha është e hidhur, është një parlament që Adi e njeh mirë, që është parlamenti britanik. Po aty ka një ironi, aty ka një zhargon, aty ka një fjalor. Ti mund të jesh aty janë dëgjuar edhe pas firma, aty është bërë dhe kjo. Je polite, je i mirësjell. Ka, domethënë, ajo që ju thoni ka shumë e drejtë, po ke mirësjellje, kurse ne kalojmë, nuk është çështja tek toni apo tek nervi që unë mund të kem ka shite, ka shinorës, ka shallë. Është tek forma, ne humbasim dhe formën. Me një frazë, vetëm përmbajtja është në nivele, domethënë, nuk e di, nëse do të çoheshin etrit e Kongresit Manastirit të 908-s. Do kishin bërë puf. Apo ti po thoje atë gjë kishte fanolin. Ja ta mbaroj atë. Jo. Si problemi unë të paktën para se të shkoja në parlament, e mendoja komplet tjetër gjë, ligjërimin dhe të paktën unë nuk jam nga ato gratë që nuk kam artikulim në të folur apo nuk kam mendim apo nuk e kuptoj. Po çfarë ke konstatuar ti atje? Në momentin, në jetën time asnjëherë s'jam ndjerë më keq, po asnjëherë në të gjithë to 30 vite të punës dhe të jetës, kur unë përballa për të dalë në foltore dhe kuptova që në foltore nuk përbën lajm problemi që ti trajton, po përbën lajm batuta dhe mundësisht batuta me pull të kuqe. Dhe këtu ka arritur, dhe kjo nuk është se është sot, po kjo është Më pëlqej ka vetja, është si një montazh shumë i bukur me zonjën Kryemadhi plani i vogël. Është një gare dhe problemi më i madh është që kjo quhet një gjuhë e drunjt radikale, që ti regjia se këtu nuk dua që të bëjmë neve një mos vdiset. S'ka gjë, vetëm të dëgjohet. Regjia materiali tjetër, ju lutem, s'dua ta kërkoj 3 herë. Sepse e din që doni t'i përdorni. Sepse e din që ju synoni vetëm pushtetin dhe asgjë tjetër. Kjo është arsyeja pse na votojnë ne dhe do na votojnë gjithmonë, sepse ne e kemi seriozisht dhe ne do ta bëjmë këtë vend. Doni apo s'doni ju? Kam një pyetje të natyrë. Nora. Jo, thua atë që më the mua që do thuash. Unë do t'i them të tëra, si e dini. Po bëj pyetjen ti që ta them unë. S'ka, nuk ka pyetje. Kam përshtypjen që ti e paske diskutuar më përpara dhe a keni koment për këtë pyetje? Për këtë mënyrën se si Erisa doli, po kam koment. Unë Erisën e njoh shumë të vogël. E njoh dhe me të vërtet po ta dëgjoni po ke kjo pjesë. Ajo më ka cituar, kur ka thënë që me të vërtet ka qenë nga nxënëset më të mirë të Qemalstafës, sa asaj kohe dhe ishte absolute. Fitoi bursën, shkoi studime të shkollës mesme, pastaj historinë po nesër. Jo, edhe për qytetarin. Kjo është përgatitja për hedhjen. Kjo është përgatitja e lepitkës quhet. Jo, kjo nuk quhet lepitkë. Kjo quhet horizont pritje, që ai tjetri ta kuptoi që shkurt, kemi ritëm në program. Qartë dhe sakt. Është komplet një gjuhë që nuk i shkon asaj, por një gjuhë radikale, se ashtu ka ndarmëndin të bëj politikë. Ajo ishte, tani, shiko, është tjetër gjë nëse ti në atë mesazh she gjëra që mund t'i shohësh, por një gjë është, nuk ishte vulgare, nuk ishte me fyrje, nuk ishte me sharje dhe nuk ishte në nivelin e komunikimit të fjalorit të parë që ne debatuam. Kështu që
Kështu që sigurisht që ne nuk mund të impostojmë dot ke kundërshtari politik fjalët apo regjistrin e fjalëve që dëshirojmë ne. E rëndësishme është që mos jetë gjuhë fyse, mos jetë gjuhë ofenduese dhe mos jetë një gjuhë denigruese. E tillë ajo nuk ishte dhe përjedhoi Ja ku është i në kemi rregull. këndvështrimet, Endri? Kam përshtypjen që Adi, ne këtu e kemi mund ta pyesim, po unë që kur domethënë e pash kam përshtypjen që Adi e ka zgjedhur jo për atë në vetvete, sesa për të gjithë vorbullën mediatike dhe politike, se është politika në atë për ku zonja Spiropali është përfshirë. Po? Dhe çka ka aty? është diskutueshme, domethënë. Ne i artikuloti se ai që thotë. Shiko, dhe ka mundësi të më artikulosh tamam dhe mos më rrotullohesh? Jo, nuk rrotullohem fare. Unë e quaj totalisht të papranueshme, të pakuptueshme dhe të tepërt përdorimi politik që u bë rastit asaj vajzës 13 Po vjeçare. s'ishte lidhje me këtë. Ajo ishte në lidhje me debatin që po zhvillohej në parlament. Nuk ishte lidhje me rastin e Kavajës. Një sekond. Jo, e kam ndjekur live e marrë atë të shkëputur çfarë tha zonja Spiropali në parlament. Zonja Spiropali në parlament tha, ne, domethënë, kishte fyrje, kishte ofendime, kishte denigrime, se jo, këto po flasim. nuk ishte. Po këtë po flasim, po nuk mund të ta trajtojmë pak jashtë fyres dhe Jo, po flasim për sinkronin, jashtë sinkronin, siç mendoni ju për zonjën Spiropali, është mendim tjetër. Zotëri, nuk mendoj asgjë për zonjën Spiropali. Jashtë kësaj. Zotëri, Në raport me sinkronin, do kisha dashur të ndaloj pak këtu. Më fal, më duket hipokrite të thuash që ne jemi më serioz. Jo, ju doni vetëm pushtetin. Çfarë Dhe ju doni vetëm pushtetin, po pse zonja Spiropali çfarë do? I sekond. Se unë nuk e kuptoj. Se mbase do ndonjë gjë që është shumë e komplikuar dhe ne nuk e kuptojmë. Shiko, ku qëndron hipokrizia në një rast ku ti i drejtohesh në komunikimin publik opinionit dhe ku kërkon të krijosh një vijë ndarëse, qartazi, dalluese mes asaj çfarë ti përfaqëson në komunitetin tënd politik me kundërshtarin tënd politik. Dhe vjen ndarëse sinqeriteti, vjen pas sinqert jemi të sinqert. Kjo u tha me fjalë dhe nuk u tha as me fyrje, as me sharje, as me ofendim. Edipse vën në dëshim sinqeritetin unë, sepse... Atashti kjo është me futke makinat vërtetës tani, themi ne. Fredi, ne po diskutojmë. Unë po diskutoj. Si që shoh unë, po. Ti ke gjithë të drejtën të kesh opinionin tënd, Fredi, dhe ti komunikimin si dhe ne, se ne jemi të fushës të gjithë, ne komunikimin e njëjtë. Se jemi edhe të katër me syze. Jemi të katër dhe me syze. Jo, Fredi, qorat dhe pianecët janë më pozitiv ndaj realitetit. Në fakt, kur jemi syze nuk quhesh qorë. Hiqeni syze dhe atëherë quheni qora. Tani jeni realiste, shikoni realitetin. Shikoni këtu, s'ka asgjë personale me zonjën Spiropali. Absolutisht. Në botë dhe në Shqipëri nuk quhet më i vjetër. Po kush do punojnë moshën 70 vjeç, janë profesionin tim. 70 vjeç në profesionin tim. Ti në profesionin tënd 70 vjeç do jesh si Pipo Baudo. Do me thënë, mua më duket shumë simpatike nga ana e zotit Ahmetaj, që dynjas që e kemi dhe mik, i ka kujtuar Pipo Baudon, edhe pse ai është në të 80-ta tani më. Ai kujtoi Pipo Baudon, Adi, po nuk i kujtoi pensionin e një qytetari. Po pra në rregull, se unë duke menduar që ti mendove unë mendova që do kaloje ti ke 70 vjeç se pastaj është. Jo, ti u vure në skenë dhe the Samir 70 vjeçari, 80 vjeçari s'ka problem. Po problemi është që në Shqipëri ka problem të papar dhe ai e kaloi tangent siç ndodh gjithmonë me Benin. Ai ishte përbatut. Se ai Jo, se kishe përbatut. Jo, ai e kishte në filozofinë e tij, sepse ai do që pensionet i çojnë në moshën 70 vjeçare dhe ka filozofi këtë gjë. Ahmetaj nuk i çon dot se nuk është ministri i financave. Por ai, unë kam ndjekur emisionin, ishte një batut, pasi duhet bien dakord për një gjë të gjithë që hym në diskutim tjetër është mosha e pension kur si qysh tek, nuk po i hym fare kësaj pjese. Diskutimi për mua është që koncepti për moshën po bëhet gjithmonë dhe më relativ në raport me kulturën që kemi pasur ne për këtë çështje, le të themi 20-30 vjet. Paralel me këtë, e folura publike para që ende për shembull. Mund të merret në konsiderat e folura kot, publike kot, e folura ose veprimet eksperimentale me nocione që në këtë vend e traumatizojnë këtë vend. Ta çosh nga 60 në 70, ta plakësh, të mos japësh pension, ta detyrosh që të pranoj. Si më thon tash Se nuk po diskutojmë Pipo Baudon, këtë qartë. Ka problem. Një nga reformat e para që është bërë mbas 2013 ka qenë reforma e pensioneve. Gjithë bien dakord që për shkak të një sensibiliteti shumë të madh social
që kishte çështja, gjithë qeverit, përfshirë majtë dhe djata, nuk ishte përjashtime, nuk i qaseshin gjë, sepse ishte një diçka që i prek një fash shumë madhe të popullsisë dhe u desh që mbas 2013 të ndërhyej në skemë në mënyrë që mos shndrohej në një piramidë të madhe e cila rrëzonte dhe kalonte në kolaps gjithë financat në gjithë ekonominë. Kam një pyetje gazetarese Jo vetëm aq, por në 2008 mbaj mend grupi LSI-s propozoi për ligjin për pensionet dhe nuk u votua. Jo, un kam një pyetje. Pastaj po. Të gjitha palët. 2008 ka qenë në 2008 Dhe tani keni qenë opozit, Partia Demokratike me Bankën Botërore donte ta bënte këtë. Po, ç'se bëri? Sepse nuk ishin juve dhe... Po pikërisht pra, të po them, që edhe ku ka qenë PS-ja, edhe ku ka qenë PD-ja, deri në 2013 ne po flisnim pyetja. Cili është qëllimi sipas mendimit tënd që cili është qëllimi? Kjo është një... Që duhet ta çon 70. Ose që japi një mendim që duhet ta çon. Ka problema aty me pensionet. Po plaket mosha po mosha afër punës shtullur. Është një organizim. Kemi tre probleme. Problemi i parë kemi ikjen e të rinjve, problemi i dytë kemi që s'kemi mundësi për të rregulluar pensionet dhe problemi i tretë është në 2030 unë dhe Tjaxhi, kur të dalim në pension, duhet të jenë 13 veta për të punuar për ne. Që do të thotë, nuk kemi mundësi për të marrë remitanca, dhe ky është realiteti. Dhe tani në gjithë realitet të trisht gri, ti bën dhe humor irlandez. Dhe thua që ti do bëhesh Pippo Baudo, që do dalësh të ka një gjë që do ta pranojmë që sipas një studimi të Bankës Botërore në vitin 2050, sa keni filluar të studioni më rdi. Gjithë domethënë ju është hapur range i studimeve këtë periudhë. Ti ke dhënë një dyshim aftësinë time për të studiuar. Të ndenjo. Tuajën patjetër. Kjo është tuajën. Të ndenjo, po tuajën patjetër. Na çoni 70 vjet dhe të na dalë llapa në punë, edhe mos marrim pension edhe flisni si të doni. Sipas një studimi të Bankës Botërore që është bërë publik, të lutem, popullsia shqiptare do i nështrohet një procesi plagje shumë më të madhe se sa popullsitë e tjera për gjitha rrethanat që tham, përfshi edhe kulturën tonë migratore. Shikojeni pak fotografinë atje? Dhe është pikërisht kjo gjë. Do marrim atë avionin që nuk ekziston më dhe do hypim diku. Endri ti ishe në atë fluturimi? Jo, nuk hyte këtë rrethit preferuarve. Okej. Isha unë. Ishte fluturim shumë interesant. Ishte një fluturim shumë interesant. Po ti si e gazetar më Jo, ai ishte poet. Shiko, në botë çdo gjë është me ish. Vetëm ish gazetar nuk ka. Është vërtet. Edhe ish mësues. Është vërtet. George Stephanopoulos ishte këshilltari Bill Clintoni dhe është bën sot emisioni politik të BBC-ja, kështu që. Kështu që bin dakord për këtë. Komentator janë, gjithashtu punojnë programe kanë bërë. E të tjera. Cila ishte ndjeshmëria në këtë? E ndjet për shembull kur hypët që ishte fluturimi i fundit? Tani, nëse do ta ju dhanë një ndjesë shumë një aroma të brenda. Nëse do ta ndjenim që ishte fluturimi i fundit, aty ti ishe i sigurt që këtu të paktën do ishin një tuf me lule dhe... Jo i fundi që do ndodhte aty, por një kurimi që... Edhe njerë, janë disa çështje teknike, të cilat janë duke u adresuar... Janë të gjitha mirë, po disa çështje teknike, çdo 2 centimetra, në raport me ecjen e Shqipërisë përpara... Çfarë ka gjetur ty që je kaq kritik ndaj kësaj qeverie, se s'kuptoj. Unë kam qenë kritik ndaj gjitha qeverive. Ke qenë, po veçanërisht ndaj kësaj qeverie nuk e kuptoj. S'më ke parë me vëmendje ti atë. Unë të kam parë gjithmonë me vëmendje. Dhe pse të mos je kritik edhe kur bëje show, jo show, po të bëj pranave show. Adi, e di pse... Se Baudo është 70 vjeç, domethënë, në sajt Vena Metaj. E di pse të shef Fredi ashtu, se ti ke qenë po prap në qendër. Dikur ulej atje... Ta pegojnë në Shqipëri, ta fusin me periudha. Pse je tani kundër, pse si e pastaj? Ose pse je plotësisht, pse nuk je në mënyrë të pjesshme dhe pse je kundër tyre? Pse je kundër? Motivimi që të bën ty të jesh kundër. Ta them hapur si shok. Dikur pyesje shkurt dhe të tjerët flisnin shumë gjatë. Tani pyet shumë gjatë dhe të tjerët flasin shkurt. Si ka mundësi? Sepse kanë ndryshuar dhe gazetarët më të mëdhenj në botë e shpjegojnë në mënyrë rrethanore pyetjen që do bëjnë. Si më thënë, dhe përveç kësaj, unë kam kuptuar në këto 30 vjet që nuk është publiku i përpara 30 vjetëve që kishte të njëjtin nivel, të njëjtën dëshirë për edukim. Publiku sot është një publik dembel, pjesërisht, pjesa më e madhe e tij, është një publik telenovelash, jo t'ia zgjasësh.
po duhet t'ja spjegosh mirë, t'ja përsërisësh dhe t'jesh shumë i fortë këtu për të bërë një mision i cili nuk ndryshon pavarësisht se ka që nuk kënaqen nga performanca. Edhe diçka tjetër për ta shtuar që komenti ynë të jetë jo vetëm i shkëputur nga konteksti. Jo, po unë e shpjegoj nga ana ime. Po ti çfarë ndjesi e patë për Lazgushin? Ti patë një që duhet ti kishe hyrë për Lazgushin? Në momentin e parë më duk si ajo poezia e Lazgushit kur ju thret thot, do ta marr gjoksin, thot ta shkatroj fare dhe i flet zgalemit me forcë të madhe për të kuptuar që qartë, thjesht dhe shkoqur. Kryeministri vendosi të tregojë që ishte pronar edhe i Lazgushit, edhe i fluturimit. Dhe fatkeqësia më e madhe ishte thjesht stacioni i Valles së Hyjeve të Lazgushit. Regjia na kishte nxjerrë një tjetër fotografi që na i nxjerr përsëri, është praktikisht një publikim që njëri nga i vendimit, që njëri nga gjykatësit e apelit ka publikuar duke treguar se cili ka qenë pro dhe cili ka qenë kundër ndryshimit të vendimit. Që quhet me gjuhë juridike dispozitivi, nuk kemi vendimin, argumentimin. Sepse zbardhja e vendimit do kone saj. Po ajo është vetëm moment. Dalja në media Endri i këtij dokumenti, çfarë analize nxiti tek ty? Në drejtën nuk, domethënë jam në pritshmërinë më se normale për të kuptuar, sepse që çështja e drejtëndajtit ka pasur probleme procedurale, këtë e dim të gjithë. Ke parasysh fakti që u ezauruan të gjithë gjyqtarët, derisa u thirrën gjyqtar të tjerë, s'kishte avokat që ta merrte përsipër. Pra problemet procedurale kanë qenë. Unë si gazetar, me njohuri të përgjithshme juridike, do doja të lexoja një herë në radhë parë vetë vendimin kur ai të dalë dhe pastaj sepse ka një gjë. Është pranuar që zotëria ka vrarë. Është pranuar pa shpallur i fajshëm, nuk jemi më sot në prezumimin e pafajësisë, është i fajshëm, ka vrarë 4 policë. Nuk ka marrë dënim, ose më saktë, edhe gjykata apelit e ka dënuar atë me vendim, e ka dënuar me burgim të përjetshëm, por për shkak të procedurës dhe ligjet që parashikon gjykimi i shkurtuar, ai përfiton. Ka vlerë për të vazhduar, për ta trajtuar mediatikisht? Absolutisht. Po ngjarja ka rekurs në gjykatën e lartë, është dalja e vendimit ka vlerë për të kuptuar pozicionimin e palëve, sepse kemi një trup gjykues me 5 antar, nga të cilët 3 kanë dhënë një vendim. Mund të kenë patur gjykatësit një presion jo direkt nga pushteti ose shteti, por mund të konsiderojnë që ata janë lënë të pambrojtur për të marrë një vendim shumë të rëndësishëm. Shiko, nuk e besoj. Unë e lidh shumë këtë me çështjen e reformës në drejtësi, për shkak se një pjesë e gjyqtarëve dinë që do preken nga vettingu, duke pasur parasysh se 50 gjyqtarë dhe prokurorë deri tani janë prekur nga ky proces dhe e dinë formatin nëpërmjet cilit ti duhet kalosh nëpër këto filtra dhe ka shumë që e dinë në të 3 aspektet. Janë të autocensuruar në një kuptim. Po ai nesër vetëm gjyqtar. Dhe duke qenë se çdo jetë nesër gjyqtar, ai thotë unë jam qytetar i lirë, unë po e liroj këtë që të jem në rregull me një bandit, edhe kështu që. Fakt, po ta shohësh në këtë gjykim është shumë e dhimbshme dhe shumë e trisht. Se jemi përpara fakteve, që nuk e dim se si ka ndodhur dhe çfarë ka ndodhur, jemi përpara rrethanave të cilat ngrën shumë pikpyetje, dhe jemi përpara daljes së disa dokumentave duke dashur në emër të transparencës, po realisht a është transparencë vërtet, apo jemi në situata të cilat lënë shumë për dëshiruar dhe ngrënë shumë pikpyetje, të bën që të mendosh që nuk mund të japë. Kur të dali vendimi, do ta mësonim se kush është pro apo kundër. Nuk ka ndonjë problem të që ndoli që tani këtë dispozitivi. Ato do ta merrnin vesh kush ka votuar pro apo kundër. I qartë, por nuk është ai, nuk përbën ai thelbin përbën tjetër gjë. Do ta mendoj. Më fal, konsiderohet një pyk e fortë që i jepet pretendimeve për reformë në drejtësi ky dispozitiv, ky vendim? Apo është një gjë e natyrshme? Unë bashkojmë analizën i tha Fredi, ke parasysh, domethënë zotrinë vet, duke pas parasysh precedentet e mëparshëm, kush ka ndetur dhe kush ka ikur për shkak vettingut, kanë përshtypjen që e din nëse do rinë apo do ikin. Kështu që analiza shumë e thjeshtë, shumë njerëzore tek e fundit. Ç'më duhet mua? Se çfarë bëj unë? Ndërkohë që gabime procedurale ka pasur në çështje, me sa kam informuar, nga një frazë të gjithë jemi në fund, nga një frazë është nga çështjet ku u vu në provë reale drejtësia e vërtet,
shumë janë thyer, gjyqtarë, prokurorë për këtë çështje, ashtu siç edhe disa çështje tjera, sepse profili i atyre që gjykohen nuk është i zakonshëm, pasi bëhet fjalë për një personazh që akuzohet për vrasjen e 4 policëve, dënuar për vrasjen. I dënuar, edhe me vendimin e gjyqësor të formës parë, dhe këtu është në provë integriteti i gjyqtarëve dhe i prokurorëve që merren drejt për drejt me këtë proces, të cilët nëse... Sipas mendimit tënd, ka pësuar ky integritet një çarje? Ka pësuar një çarje, pra që kohë sa një trup gjykues me 5 gjyqtarë, 3 ka një vendim dhe 2 ka një vendim tjetër. Jo, unë kam përshtypjen që kjo i ka çuar ujë në mullirin atyre që thonë duhet reforma në drejtësi, sepse këta 5 gjyqtarë që nuk kanë kaluar nga filtri vettingu dhe nuk janë, le të themi, ende të certifikuar si të denjë për drejtësinë e re, dhanë këtë vendim. Kështu që unë kam përshtypjen se kjo i ka dhënë argumenta qeverisë. Jo, argumentin e dhanë gjyqtarët, nuk e dhanë ata që duan të japin argumenta. Po nuk ka dëmtuar, sepse nëse ata do jepnin vendimin, nuk ka dëmtuar kjo reformë në drejtësi apo besimit e u bë pas shumë teknike, unë do dëshiroja të jalia një zonjës, po patjetër përfundim Norës. Unë do ta mendoja që shumë e trisht të mendosh që nëse unë kaloj apo s'kaloj vettingun, nga kjo varet vlerësimi i situatave për ngjarje kaq mëdhore. Dhe them që pikërisht pikpyetja më e madhe ose frikrat më të madhe që ndrojnë këtu, që ne në një ditë prodhojmë 5 lajme për një herë, nuk i konsumojmë dot dhe të gjitha në fund na fusin në atë vorbullën e tmerrshme që jemi të pasigurt në ekzistencën tonë. Dhe këto ta quaja si një nga gjërat më të frikshme dhe më problematike. Personalisht. Po ta përshtasnim Churchillin, Shqipëria ka mani për të prodhuar më shumë lajme nga çmuar të konsumoj. Kjo tregon, është një nga treguesit se sa emergjente është reforma në drejtësi si një proces për shtetëformimin modern të shqiptarëve për të dhënë fund një herë për gjithmonë këtyre 30 viteve. Të thash ju ka dhënë argumenta juve për reformën e drejtësisë. Le ta mbyllim me një mbështetje në këtë rast që mos thuhet që jemi gjithmonë në një sens kritik. Le ta mbështesim reformën dhe përpjekjen. E di si ke ai që shkon ke sëmuri. Nuk mund të tregojmë i pavërtetë. Nuk është e qeverisë. Është e shqiptarëve. Adi, nuk është e qeverisë. Po të ishte e qeverisë, shumë mirë bëre që bëra të reagim. Adi ka nevojë që ne të shkundemi. Por ishte qytetarëve shqiptarë që 95% e duan reformën, e kanë treguar këtë gjë, është dhe aleatëve tanë strategjik Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit. Po a është kjo reforma që dojnë shqiptarët? Patjetër, është reforma që duan qytetarët shqiptarë dhe që duan... Neve duhet të ngrëmë besimin të Okej, stop, faleminderit shumë, faleminderit dhe juve. Ne do takojmë përsëri javën që vjen në këtë transmetim të drejt për drejt këtu në studio, Fredi, Nora e Endri. Ishte absolutisht një nga mbrëmjet më interesante që kemi kaluar deri tani. Pa që javë të mbarë, takojmë sërish të hënën deri atëherë. Bye bye.